Shkëndia nesër përballet me pobedën e Prilepit në takimin e xhiros së 4 të ligës së parë të futbollit të Maqedonisë, i pari pas eliminimit nga Liga Europa. Kuqezit këtë vit e i kaluan parashikimet në Europë duke arritur në shkallën e 4 të quajtur play-off. Tani vëmendja kthehet në kampionatin vendor ku kërkohet kreu. Futbollistët e Shkëndijës të njëjtën përfunduan aventurën e shkëlqyeshme në Liga Europa, ku ekipi arriti të shkruaj faqet më të lavdishme në historinë e pjesëmarrjeve në kupat europiane. Kuqezit që shiheshin si outsider që në hetjen e shortit kur mësuan emrin e rivalit të parë, Krakovian nga Polonia, vazhduan mëtej duke hedhur jashtë edhe Neftçin e Azerbejxhanit dhe Mladá Boleslavin nga Republika Çeke, ndërsa u eliminuan nga Genti i Belgjikës. Historia u arrit, ekipi u përfaqësua në mënyrën më të denjë në Suaza ndërkombëtare, ndërsa tani më është koha për të menduar 100% për kampionatin vendor ku ambicjet mbeten të njëjta, titulli dhe kupa. Të dielën në program është ndeshje xhiros së 4 të LPFM-s, kur në teto vjen pobeda e Prilepit. Kuqezit tani më janë të përqendruar maksimalisht për këtë ndeshje dhe përcaktimi është 3 pikët. Pas ndeshjes së Saintes me Gentin, stafi teknik është munduar të rikuperojë fizikisht futbollistët, ndërsa para takimit do të vendoset formacioni që do të nisë takimin. Përballja Shkëndija pobeda luhet nesër në stadiumin e qytetit në Tetov me fillim në orat 16:30.